Nuk ikim këtej. Këtu do rrim. Nuk ikim. Sot edhe më shumë. S'ka. Ky është mësuar me servila që i blen. Nuk ka. Ne jemi kokë shkëmb. Këtu o do na marrë jetën, o këtu, hajduti. Me dhunë do na nuk na dot me dhunë. Pe me nej edhe më shumë këtu. Edhe mos më hik kurr. Kështu që ju ftoj, e regjia, ju ftoj, na duhen 100 karrige, na duhet karton, na duhet plasmas 20 metra i gjatë me 10 metra i gjerë, nga i trashi i miri, na duhen ngrohëse për natën, nga këto të bomblave, që na i prishën banditët. Shiko ça bën. Urdhëro e kanë thyer dhe karrigen këtu. Tavolinën. Ja. Ja, mo këto ishin gjërat e jashtëzakonshme. Shik me bombla këtu, ja urdhëro. Shi si është shkëputur kjo. Shyqyr që i kishim mbyllur ne, urdhëro. Ja. I kishim mbyllur ne për të marrë masat. Ja banditët çfarë bën. A ka prokurorin këtë vend? Ja, hajde këtu. Ja ky. Ja. Ky 33000 euro. 33000 euro një shishe verë. Ky. Ky me banditët e vet do që ne mos flasim. Që nëna dhe baballarët tonë të vuajnë dhe ky të pi verë 33000 euro. Dhe ne të heshtim ose të ikim nga ky vend. Ky plehrë. Inshallah pi fshelm inshallah o Zot. Që vjen e dërgon banditët. Që pasi nuk bleu dot dhe nuk na joshi dot, tani do të na mbyll zërin. Ky.